Drejtori i zyrës për Kosovën, Petar Petković, duke folur lidhur me akuzat e bëra nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani kundër presidentit serb Aleksandar Vučić, tha se pas sofizmave të saj të pakuptimta rreth arsyeve të armatosjes së Prishtinës nga Turqia, qëndron e vërteta e thjeshtë se Albin Kurti nuk po blen sisteme armësh për hir të demokracisë dhe sigurisë, por përkundrazi për të friksuar dhe kërcënuar. Petković deklaroi në platformën X se agresioni është e vetmja politik ndaj së cilës, siç tha ai, separatistët në Kosovë janë të përkushtuar. Pas sofizmave të pakuptimta të Vjosa Osmanit rreth arsyeve të armatosjes së Prishtinës nga Turqia, qëndron një e vërtetë e thjeshtë. Albin Kurti nuk po blen sisteme armësh për demokraci dhe siguri, po për të friksuar dhe kërcënuar, theksoi Petković. Pasi Vučić shprehu shqetësim në lidhje me dërgimin e 1000 dronëve turq në Kosovë, duke thënë se ishte një veprim i tmerrshëm kjo sjellje e Turqisë, por dhe se kjo ishte shkelje brutale e kartës së OKB-s, si dhe rezolutës 1244 të Këshillit Sigurimit të OKB-s, Osmani deklaroi se Aleksandar Vučić po sulmonte pa turp Turqinë, një vend që, siç tha ajo, antar i NATO-s, ndihmon Kosovën të mbrojë paqen.